E djela ka rikthyer pushuesit në plazhe, me kamerën e Adrianet ne realizuam një vëzhgim në lagjen nr. 1 të qytetit. Mirëseardhja e parë për vizitorët është një pusetë e hapur në mes të rrugës, e cila përbën një rrezik të shtuar për drejtuesit e automjeteve. Plazhi Curilave, nga më të preferuari ndër vite për turistët, është ndryruar në një zonë kontrastesh. Kohët e fundit, kjo sipërfaqe është kthyer në një kantier ndërtimi. Objektet disa katëshe po shtohen dita ditës, ku nuk mungojnë bare dhe restorantet elitare. Ndërkaq, mjediset e dikurshme që shfrytëzoheshin për të pushuar janë shndruar në shtëpi banimi. Disa prej banorëve janë pajisur me certifikat pronësie, ndërsa pjesa tjetër jo. Njëri prej tyre tregon për Adrianet se gjendja aktuale e këtyre godinave lë shumë për të dëshuruar. Unë jam këtu që në vitin në vitin. Së bashku me familje. Së bashku me familje. Gjendja është këtyre që mund shikojnë vetë ka nevojë të pushë, do janë që t'i shemë shot jo nesë. Dalë dhe të plazhë këtu është të bukën shumë në vitin, të shokën vetë të mojë që vitin. Ndërko, për gjatë vijës bregdetare të bje në sy, prania e kullave të vrojtimit të cilat qëndrojnë të boshatisura, ndonë së është një detyrim ligjor. I njëjti problem shoqëron të gjithë bregdetin e Durrësit. Nga ura e Dalani deri në afërsi të Plepave, janë ngritur 12 kulla vrojtimi që mbeten jo funksionale, përsa kohë mungojnë mbrojtuesit. Në 2016, një vendim i Këshillit të Ministrave detyron të subjektet private të kishin të ngritur këtë strukturë, e cila do të mund të shpëtonte jetën e pushuesve në momente kritike. Kujtojmë se në harkun kohor të 5 ditëve, gjatë javës së parë të muajit korrik, humbën jetën në det 3 persona, 2 shtetas kosovar dhe 1 banuese në Durrës.